Këtu është mbyllur pluralizmi politik, kemi një pluralizëm fiktiv, të cilën skenari më pamkeq ka qenë krijimi i Partisë Demokratike nga Ramizalia duke vënë në krye Sali Berishën të kësaj partie dhe sot Sali Berisha po realizon me sukses testamentin dhe amanetin e liderit shpirtëror komunist Ramizalia. Sot Partia Demokratike po shkërmoqet si asnjë parti tjetër. Dhe unë ndjek keqardhje që një nga partitë më me vlera në Shqipëri, të cilat kishte mbledhur gjithë njerëzit idealist vite më parë, tashmë shikojnë se si ajo shkërmoqet si një parti antiperëndimore.